Burnaliu, dhe Ministren e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku për të komentuar memorandumin e bashkëpunimit për ndërtimin e hekurudhës Durrës Prishtinë. I nderuar kryeminist Rama, i nderuar kryeminist Kurti, të nderuar kolegë ministra, e nderuar ministre Belinda Balluku, kam knaqësinë që po kem mundësinë të bëj prezantim për memorandumin që të nënshkruajmë sot e që ka të bëjë me ndërtimin e linjës hekurudhore që lidh Durrësin me Prishtinën. Përpos që kjo linjë hekurudhore do të plotësoj, themi, një ëndër në kuptimin historik të shqiptarëve, kjo do bëjë një punë të rëndësishme drejt bashkimit ekonomik të dy vendet dhe zhvillimit ekonomik në të dyja vendet, për shkak se do lidh portin e Durrësit, i cili synon të zhvillohet në një port të transportit të mallrave me Prishtinën, e përmes kësaj linje ky port do të ketë komunikimin e drejt për drejt në koridorin 10 përmes linjave që lidhin Prishtinën me Nishin, që lidhin pastaj Sofjen e Stambollin tutje në drejt Azis, dhe në veri përmes Leshakut me Beogradin e Budapestin e Vjenën e kështu me radhë. Ndërsa, po ashtu, edhe në pjesën jugore përmes linjës së re hekurudhore, cila është në modernizim e sipër në Kosovë, e lidh Hanën e Lezit dhe Shkupin në koridorin 8, dhe po ashtu drejt Seljanikut që lidhet që kyç në koridorin 10. Pra, porti i Durrësit do të ketë mundësi të lidhet drejt për drejt me një port tjetër, të thotë portën e Prishtinës, e cili do të lidhet drejt për drejt në koridoret që këti porte do të jashtojnë vlerën, e pashtu kështu do të arrisë mundësi në zhvillim të ekonomik edhe tek ne në Kosovë. Një rëndësi tjetër e veçantë, e cila shton mundësinë e zhvillimit të dyja vendeve, është që edhe porti i Tivarit do të ketë mundësi shumë të mira të komunikimit me këto korridoret evropiane përmes kësaj linje hekurudhore. Ta zëm të shkosh nga Tivari në Sofje, nuk ka nga të shkohet më shpejt përmes kësaj linje hekurudhore përmes Prishtinës. Çfarë do, varianti tjetër do të jetë variant i stërzgjatun dhe shumë i mundimshëm. Aspekti teknik, nga hulumtimet që kemi arrit të gjejmë edhe në Republikën e Shqipërisë, edhe në Republikën e Kosovës, i bie që aspekti teknik i kësaj hekurudhe është shumë i favorshëm në raport me linja tjera, të cilat janë rreth përçafta zëm në linjen që lidh Tivarin me Beogradin. Pashtu, duhet të shtohet edhe elementet që ekzistojnë planet të vazhdimit të koridorit blu, apo të themi koridorit që lidh Jonin Adriatikun drejt Kroacis, pra nga Republika Shqipëris për mes Malit Zi drejt Republikës e Kroacis, dhe pashtu i gjithë këtë qarkullimi malrave do të mund të bëhet për mes Republikës e Shqipëris drejt Republikës e Kosovës, Prishtinës dhe pastaj me vendet rrëthë për qarkë. Pra kjo do të ishte e një rëndësie të veçantë, e për mua është ta një knaqësi tjetër, po e nënshkruajmë këtë memorandum në Elbasan, në qytetin ku unë kam qenë në shkollë në gjimnaz Vaskal Todri dhe e kam pasë shoqe klase ministrën e Viskush. Dhe sot në basë e mledhe do të mund pim kafe me shokët tonë të klasës. Kështu që kjo ashton, aq ma te për mu personalisht gëzimin e këti në shkrimit të këti memorandumit dhe unë një gjithë ju dëshëroj punë në barë. Faleminderit. I nderuar kryeministër Kurti, të nderuar antar të kabinetit qeveritar të Republikës së Kosovës, nderuar koleg, nderuar kryeministër Rama, unë për të thënë të drejtën, sot ndihem shumë krenare pasi në nënshkrimi i këtij memorandumi me mikun tim Liburnin është një nga hapat më konkrete që ne do të hedhim sot në këtë mbledhje. Duke qenë se të dyja qeverit janë angazhuar konkretisht dhe financiarisht në buxhetin e tyre të vitit 2022 për të alokuar fonde
përsa i përket këtij studimi të fizibilitetit për ngritjen në të ardhmen e Kurudhës nga Durrësi në Prishtinë. Padyshim, gjithçka që përmendi kolegu im janë të rëndësishme. Ne synojmë sot që të bëhemi pjesë e koridoreve të lëvizjes brenda Ballkanit, por edhe pjesë e koridoreve të cilat na lidhin me Europën dhe sigurisht Hekurudhat janë mënyra e transportit më eficiente dhe më miqësore ndaj ambientit. Megjithatë, ajo çka është më e rëndësishme në këtë projekt është padyshim nxitja dhe shkëmbimi i rritja e volumeve të tregtisë që do të ketë midis dy vendeve tona. Por gjithashtu, sigurisht u përmend Porto Romano, i cili është një projekt që tashmë ka nisur, është një projekt për ndërtimin e një nga porteve më moderne në zonën e Mesdheut dhe jo vetëm në Ballkan. Dhe sigurisht unë do t'i referohem disa shifrave, thjesht për të theksuar edhe më tej çfarë Liburni tha, që vetëm gjatë 10 mujorit të 2021-shit, Kosova është vendi me të cilin Shqipëria ka pasur rritjen më të madhe të eksportit maldrave në krahasim me vitin 2020. Dhe me thënë plus 28.2%. Në ndërkohë, 20% e maldrave në portin e Durrësit, pra në atë që ne do të ndërtojmë, në Porto Romano, kanë destinacion Kosovë, ndërkohë 35% e maldrave që eksportohen me kontenier nga Durrësi vijnë nga Kosova. Por, unë do ndaloj edhe në një projekt tjetër, mjaftë rëndësishëm që do të zhvillohet në zonën e Durrësit dhe ne shpresojmë që ta nisim brenda këtij viti, që është të porti ekzistues i cili kthehet në një nga marinat më të mëdha në Mesdhe, një marinë elitare, por gjithashtu edhe një pol i turizmit që nuk do të jetë vetëm për shqiptarët e Shqipërisë, por edhe për shqiptarët e Kosovës. Kështu që kjo Hekurudh, pra Hekurudha Durrës Prishtin, nuk do të jetë e rëndësishme vetëm për transportin e maldrave dhe për krijimin e volumeve të reja tregtare, por do jetë dhe shumë e rëndësishme pasi do të lidh edhe portin e ri brenda qytetit Durrësit, portin e jateve dhe të gjithë zonën ekonomike që do zhvillohet aty, bazuar mbi turizëm sigurisht, me Prishtinën duke i dhënë kështu akses të gjithë qytetarëve të Kosovës. Unë nuk dua të zgjatem më tej, pasi kryeministri im nuk e ka shumë qef fjalët e gjata, por ne jemi besimplot se edhe ky projekt i përbashkët do të ecë me ritme të shpejta, pasi e kemi treguar që brenda këtij viti, vetëm në 4 muaj pune intensive, kemi arritur që të rakordojmë këtë projekt kaq të rëndësishëm. Kështu që ne zotohemi, po marr këtu edhe fjalën e Liburnit, ne zotohemi të dyja ekipet që të mbyllim, përmbyllim sa më shpejt fazën e parë, pra atë të prokurimit përbashkët të specifikimeve teknike për të pasur produktin dhe më pas për të vazhduar me projektin e detajuar dhe fazën e tretë atë të ndërtimit. Shumë faleminderit. Faleminderit Ministra Aliu dhe